Pas zgjedhjeve parlamentare në 2013-ën, Tirana mund të arritë të marrë statusin e vendit kandidat. Kështu thekson zëdhënësi i politikës djashme të grupit parlamentar CDU-CSU në Bundestag, Filip Misfelder. Zyrtari i partisë së kancelares Angela Merkel ka deklaruar se Shqipëria e meriton statusin, por më parë duhet të plotësojë disa kushte. Pas zgjedhjeve ne do të diskutojmë se si mund të avancojmë më tej me Shqipërinë. Për këtë ka kritere më së të qarta. Kriteret e Kopenhagenit mund të përmbushen dhe Shqipëria duhet të bëjë përparime sa i përket luftës ndaj korrupsionit, por edhe në sektorin e drejtësisë. Për këtë vend vlen të njëjtat kritere si edhe për vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, tha Misfelder, duke shtuar për Shqipërinë nuk ka as ndonjë përjashtim dhe as trajtim më të keq. Për të gjithë vlen të njëjtat kritere dhe këto kritere duhet të respektohen. Shqipëria ka bërë përparime shumë të mëdha. Shqipëria është një partner e rëndësishme për ne në NATO, ndaj në plan afatgjat s'ka asgjë kundër që ajo të jetë edhe pjesë e BE-s. Vitin e ardhshëm ne duam të punojmë që pas zgjedhjeve të japim Shqipërisë statusin e vendit kandidat.